Raporti vë zbardh në mënyrë të detajuar draft udhëzimin e Ministrisë së Arsimit që tregon se si do të realizohet procesi mësimor në mënyrë që të respektohen rregullat anti-Covid. Muaji shtator do t'i gjejë nxënësit duke zhvilluar mësim deri në turnin e 4-të, që përfundon në orën 19:45. Orët e mësimit do të shkurtohen deri në 25 minuta dhe orari i mësimit do të funksionojë me 9 turne. Për turnin e parë, klasat do të ndahen në dy grupe. Grupi i parë i çdo klase do zhvillojë mësim nga ora 8 deri në 10:45. Grupi i dytë i çdo klase do zhvillojë mësim nga ora 10 deri në 13:45. Për turnin e dytë do të ketë një tjetër ndarje në dy grupe, ku grupi i parë do të zhvillojë mësim nga ora 14 deri në 16:45, ndërsa grupi i dytë nga ora 17:00 deri në 19:45. Numri i nxënësve pritet të jetë më i lartë në shkollat e Tiranës, Durrësit, Krujës, pasi shumë godina janë shembur dhe nxënësit e këtyre shkollave do duhet të zhvendosen. Kjo metodë të zhvilluarit mësim do të funksionojë pikërisht për këto shkolla, të cilat do të kenë një numër të lartë nxënësish. Në shkollat e tjera të vendit ku numri i nxënësve është mbi 20, klasat do të ndahen në dy grupe dhe do të jetë nevojshme zhvillimi i mësimit vetëm me dy turne. Grupi i parë do zhvillojë mësim nga ora 8 deri në 11:15, ndërsa grupi i dytë nga ora 11:45 deri në 15:00. Nxënësit nuk mund ta ndryshojnë grupin sa herë të duan. Ata do të caktohen në fillim në njërin prej grupeve dhe do të avijojnë mësimin vetëm në atë grup. Shkolla që nuk ka më shumë se 20 nxënës për klasë dhe përmbushin kushtet për distancim, mund të zhvillojnë mësim normal me orë 45 minutëshe e pushim të ndërmjetëm. Një tjetër alternativë që kanë në dispozicion shkollat për të zgjedhur është dhe mësimi alternuar, një javë mësim në shtëpi dhe një javë mësim në shkollë. Drejtuesit e shkollave dhe mësuesit duhet u japin përparësi për të mësuar në mjediset e shkollës, nxënësve të arsimit fillor si dhe nxënësve të klasave të 9-ta dhe të 12-ta. Skenari më i padëshiruar dhe më i keq i mundshëm për Ministrinë e Arsimit është rikthimi i mësimit online. Lëvizja e nxënësve në klasa, laborator, palestra dhe nëpër korridore duhet të jetë përcaktuar në mënyrë që çdo zonë të ketë numrin më të vogël të individëve që lëvizin atë. Për shembull, nxënësit e klasës 10 do të hyjnë vetëm në klasën e përcaktuar për nxënësit e kësaj klase. Do të përdorin vetëm tualetin e korridorin ku ndodhet klasa e tyre, pa u takuar asnjë moment me nxënës të klasave të tjera. Në mënyrë që nxënësit të mos ngarkohen për disa lëndë specifike, nuk do të ketë provim përfundimtar. Provimi do të shmanget gjithashtu edhe për lëndët e zhvilluara online. Sa i përket rolit të mësuesve, për ta do të ketë më shumë orë pune, por që sipas udhëzuesit të Ministrisë së Arsimit, këto orë do të paguhen, ndërsa prindrit nuk mund të futen brenda mjedisit të shkollës për çfarëdo lloj arsye që mund të ketë.